بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأتم التسليم أما بعد أفرندرم اللهم vazhdojmë të mësojmë rreth akides nëpërmjet librit të Akides Tahawiyya, libër të cilin e ka përmbledhur Imam Tahawi, Allahu mëshiroft. Vazhdojmë në kapitullin në fjalën e autorit ku thot lem yakhfa alayhi shay'un min af'alihim qabla an khalaqahum wa 'alima ma hum 'amilun qabla an yakhluqahum. Thot autori, asgjë rreth krijesave nuk ka qenë e fshehtë për Allahun, që para se t'i krijonte krijesat. Dhe ai e ka ditur se çfarë do të bëjnë ato që para krijimit të tyre. Pra, flet autori, jemi pra në kapitullin që lidhet me kaderin, me përcaktimin e Allahut lartësuar. Kjo fjalë e autorit për shkak, do thënë, tregon për dijen absolute të Allahut lartësuar. Dhe kjo dije është dije dhe është cilësi e vetë esencës, pra e vetë vetës së Allahut lartësuar, e cila nuk ndahet prej tij asnjë moment prej momenteve. Sikur se kemi thënë, krijimi, shumë nëse Allahu do të krijojë diçka, krijimin e paraprin dëshira. Pra nëse Allahu don, krijon, nëse nuk don, nuk krijon. Ndërsa dija është një cilësi që asnjë moment prej momenteve nuk ndahet prej Allahut lartësuar. Pra, nuk mund themi në një moment prej momenteve Allahu nuk di. Jo. Nuk ndahet kjo cilësi prej Allahut lartësuar. Dhe ajo është dije e cila përfshin çdo gjë. Sikur se thot Allahu, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma. O Zoti jon, ti ke përfshirë çdo gjë me mëshirën dhe me dijen tënde. Kemi thënë që Allahu e di të shkuarën, e di të tashmen, pra di të plot, e di të ardhmen dhe di dhe gjërat që nuk janë nëse do të ishin si do të ishin. Qofshin këto prej gjërave të mundura apo të pamundura. Pra, dija e Allahut përfshin çdo gjë. Prej dijes së Allahut lartësuar janë dhe veprat e krijesave, para se Allahu t'i krijojë krijesat. Allahu i lartësuar e di se çfarë krijesat do të veprojnë. Pra, para se t'i krijonte, Allahu e ka ditë se çfarë do të veprojnë krijesat. Dhe Allahu i lartësuar, duke e ditë se çfarë krijesat kanë për të vepruar, e dëshiroi që të ishte kështu. Pra e lejoi. Edhe e shkruajti në Lauhul Mahfuz, pra që i tha lapsit, mos i krijoi, tha shkruaj. Dhe e bëri Allahu që të shkruaj çdo gjë, domethënë deri në Kiamet. Edhe më pas i krijoi veprat e krijesave, veprat e njerëzve. Dija e tij pra e paraprin dëshirën dhe shkrimin dhe krijimin e tij. Pra Allahu ka ditur, pastaj ka dëshiruar që gjërat të jenë kështu, më pas e ka shkruar dhe e ka krijuar. Dhe prej kësaj është se Allahu subhanahu wa taala e ka ditur mirë se cili është meritor për udhëzim dhe cili është meritor, më thonë, për devijim, për humbje. Dhe Allah i ka dhënë sukses personave të cilët janë meritor për udhëzim. Sikur se thot Allahu, wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin. Dhe ne thot i kemi zgjedhur ato kundrejt gjithë krijesave, duke e ditur. Pra duke e ditur se ato janë meritor. Eleysa Allahu bi a'lama bish-shakirin. Thot Allahu, a nuk është Allahu më i dishmi për ata që janë mirënjohës? Dhe thot, wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Ne thot e bëm Ibrahimin pra që të fitonte në argument kundër popullit vet që në moshtë re,
Dhe ne e njihnim mirë për kushtimin e tij, prandaj I dham ndihmën që meritonte. Pra kur ai mposhti popullin e tij me argumente. Sikur se Allahu I lartësuar I lë në humbje ata të cilët Allahu e din që nuk janë meritor për udhëzim. Sikur se thot Allahu: "E fara'ejta men ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm." A ke parë atë I cili e merr dëshirën e tij për të adhuruar dhe Allahu e humbet pra me dije, e lën humbje me dije. Ibn Qayyim tregon që kuptimi I saktë I këtij ajeti është që Allahu e ka lënë në humbje për shkak se ai është meritor për humbjen dhe devijimin. Thot autori: "Wa amarahum bi ta'atihi wa nahahum an ma'siyatihi." Allahu I ka urdhëruar krijesat që t'i binden atij dhe I ka ndaluar që ta kundërshtojnë. Kjo fjalë e autorit është shpjegim I fjalëve që tha më parë, pra lidhje me krijimin e krijesave, përcaktimin e tyre, pra jetën e tyre, rrezikun, furnizimin e kështu me radhë. Kjo është një shpjegim dhe po tërheq vërejtje se Allahu I ka urdhëruar krijesat që t'i binden dhe mos ta kundërshtojnë. Ktu kemi dy gjëra. E para është një dobi e përgjithshme se Allahu I ka krijuar, pra nuk I ka krijuar krijesat kot dhe pa urtësi. Pra Allahu ka krijuar, ka përcaktuar, edhe të gjithë këtë e ka bërë me urtësi. Thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Thot Allahu: "Nuk I kam krijuar njerëzit dhe xhinët për gjë tjetër vetëm se që të më adhurojnë." Pra kjo është arsyeja dhe urtësia pse Allahu ka krijuar gjithësinë, pse Allahu ka përcaktuar për çdo krijesë furnizimin, pse Allahu ka dërguar në çdo popull të dërguar e kështu me radhë, vetëm që ato të adhurojnë Allahun. Gjithashtu thot: "Afahasibtum annama khalaqnakum 'abathan wa annakum ilayna la turji'un." A mos menduat që ne ju krijuam kot pa asnjë arsye dhe se nuk do të ktheheshit një ditë tek ne? Allah është I pastër prej kësaj. Se Allah nuk krijon kot dhe pa urtësi. Çdo gjë që e ka bërë Allahu I lartësuar e ka bërë me një urtësi të dijen subhanahu wa ta'ala. Ndërsa pika e dytë është ajo që na intereson, që autori po e lidh këtë fjalën që tha, pra që ai ka urdhëruar krijesat që t'i binden atij dhe I ka ndaluar që ta kundërshtojnë. Tu kemi detyrë, muslimani ka detyrë që të bashkojë midis besimit në kader dhe besimin në shariatin e Allahut, pra në ligjet e Allahut. Që do të thotë? Allah ka përcaktuar çdo gjë, se kush është për xhenet, kush është për xhenem. Në rregull? Mirë po, nuk lejohet që të merret kjo për argument edhe të themi që Allahu I ka përcaktuar gjëra. Jo, është detyrë që ne të punojmë me ligjet e Allahut. Ato që ka urdhëruar, ne duhet I zbatojmë, ato që na ka ndaluar, ne duhet të largohemi. Edhe nuk ndahet, nuk lejohet ndarja midis tyre, ose të mendohet që njëna mbi ndesh me tjetrën. Sikur se besove që Allahu e ka ditë çdo gjë, e ka shkruajtur çdo gjë, edhe më pas e krijoi çdo gjë, gjithashtu Allahu kërkon prej teje që t'i bindesh urdhrave dhe t'i largohesh mëkateve, gjunafeve. Dhe jo ta bësh kaderin, pra caktimin e Allahut, argument për të vepruar atë që Allahu ka ndaluar, ose për të lënë atë që ai e kërkon dhe e obligon. Ky është besimi I saktë I Sunetit dhe Xhamatit, pra në këtë kapitull. Ka grupe që kanë devijuar. Edhe grupet janë shumë faktikisht, por kryesorët janë 3. I përmend Sheikhul Islam Ibn Taymija në një poezi që flet për kaderin, quhet at-ta'iyatu fil qadar. Ta'ia në çështjet e kaderit. Ky emri Ta'ia është thjesht emërtim që e kanë arabët, për shembull, sepse vargjet e kësaj poezie përfundojnë me shkronjën T. Sikurse është Nunia e Ibn Qayyimit, se vargjet e asaj poezie përfundojnë me shkronjën Nun,
Ky është thjesht një emër, domethënë, për t'tregu këtë gjë. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah: "Wa yud'a khusumullahi yawma ma'adihim ila an-nar turran ma'ashara al-qadariyya, sawa'un nafawhu aw sa'u li yukhasimu bihi Allah aw maru bihi lish-shari'a." Një përshtatje për këto vargje është kundërshtarët e Allahut do të thirren ditën e ringjalljes tyre drejt zjarrit të gjithë së bashku, o ju njerëz të kaderizmit, o ju kaderije pra. Qoftë ata që e mohuan, apo që kërkuan të debatojnë me të ndaj Allahut, apo që sollën dyshime ndaj shariatit. Grupi i parë që përmend të Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah thotë, i pari qoftë ato që e mohuan, pra grupi i parë janë mohuesit e kaderit. Këto janë quajtur, ose i kanë quajtur kaderijet me gjusie, pra kaderijet me gjus, zjarputistë. Kur themi që ato e kanë mohuar kaderin, është se ato mohuan në përgjithësi fuqinë e Allahut, dëshirën e Allahut dhe krijimin e Allahut. Dhe thënë që nuk ka lidhje, domethënë kaderi, domethënë veprat e njerëzve nuk kanë lidhje fare me Allahun, domethënë. Kaderijet e parë, domethënë fusin dhe dijen që Allah si ka ditë. As nuk i ka kriju, as nuk është ai që i ka bë, e kështu me radhë. Tashi, kjo është domethënë takim parasysh këtë bëjnë ato. E mohojnë komplet. Edhe shkurt muhabeti ato thonë që njeriu i krijon vetë veprat e veta. Edhe për këtë arsye janë qytë me gjusie, për këtë arsye janë qytë zjarputist, sepse me gjusët besojnë në dy zota, në dy krijues, errësira dhe drita. Edhe i kanë përngjasu këto kaderijet me gjusët, pikërisht për arsye se këto të gjithë veprat e veta, domethënë çdo njeri i krijon vetë veprat e veta. Edhe bën domethënë një krijues tjetër me Allahun e lartësuar. Shumica dietarëve kur flasin për kaderijet kanë pikërisht për qëllim këto. Pra këto që mohojnë se Allahu të ketë, domethënë të ketë lidhje me kaderin, me përcaktimin domethënë e njerëzve në veprat e tyre. Në veprat po flasim, Edhe profeti edhe shumica mu'tazilive kanë pikërisht këtë bindje. Shumica mu'tazilive janë pikërisht në këtë bindje se Allahu nuk ka lidhje domethënë tek veprat e njerëzve. Nuk e fusin këtë pjesë kaderit, domethënë por se njerëzit veprat e tyre i kanë vetë, nuk ka lidhje Allahu tek ato. Profeti sallallahu alaihi wasallam pikërisht këtë kategori e ka shujt, domethënë i ka shujt vetë profeti sallallahu alaihi wasallam me gjusët e këtij umeti. Edhe i ka përmend në hadith sallallahu alaihi wasallam, sikur se transmeton Ebu Daudi në sunenin e tij, pra, në librin e tij, në kapitullin e kaderit, thotë nga Ibn Umeri radhiyallahu anhuma se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë kaderijet janë zjarputistët e këtij umeti, pra al-qadariyya majusu hadhihi al-umma. In maridu fala ta'uduhum wa in matu fala tashhaduhum. Pra, në këto kaderijet janë magjusët e këtij umeti. Nëse smuren, mos i vizitoni. Nëse vdesin, mos shkoni ke xhenazet e tyre. Këto besojnë se fuqia e Allahut, dëshira e Allahut dhe krijimi i tij nuk lidhen me kaderin, por se kaderi është i lidhur me fuqinë, dëshirën dhe krijimin e tyre. Pra, siç tham që veprat ne i krijojmë vetë, thonë ata. Edhe s'ka lidhje Zoti këtu, subhanallah. E dyta, pra kategoria e dytë ose grupi i dytë, i ato që i përmend Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tek vargjet e poezisë vet, janë ato cilët janë quajtur kaderijet iblisie, pra kaderijet iblis, mund të themi. Që thot ke vargu i poezisë, kërkuan të debatojnë me Allahun, edhe u quajtur një iblis pikërisht për shkak se shembulli i tyre apo imami i tyre, po themi, ishte iblisi. Sikur se thot Allahu në Kur'an, pra që thot iblisi,
قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Pastaj Iblisi tha, Zoti im, për shkak se ti më devijove, unë kam për t'u hijeshuar atyre gjunahet në tokë, si dhe të gjithë kam për t'i devijuar prej rrugës së drejtë. Pra, çfarë bëjnë këto? E marrin kaderin si argument edhe për të kundërshtuar Allahun, apo debatojnë me Allahun, po themi për të pastruar veten e tyre. Dhe Iblisi thotë tu Allah, ti më devijove, tha. Ja heq përgjegjësinë, ti më devijove, tha. Edhe unë tash kam për të vepruar kështu. Këto si rregull i pranuan, po. Sheriati i Allahut është edhe kaderi është. Pra i pranojnë si koncepte. Pra edhe sheriatin dhe kaderin. Mirë po besojnë se ka përplasje. Nuk shkon. Si ka mundësi Allahu të devijon dhe pastaj kërkon ai që të veprosh mirë. Sikur se tregohet se ka qenë një shkrimtar, filozof, poet arab në qyteti Mu'arrat al-Nu'man në Siri, i cili ka vdekur në vitin 449 Hijri, quhej Ebul Ala al-Ma'arri. I drejtohet Allahut të lartësuar dhe në arrogancë edhe me ignorancë thot: O Zot, thot, ti e ndalove vrasjen, thot, pra me vra një njeri me vetdije. Pastaj thot, ti çon 2 me lajke për të vrarë njerëzit? Subhanallah. Kjo fjalë është fjalë normalisht thot një person që nuk beson Allahun as ditën e gjykimit. Pa i drejtohet Zotit dhe ç'a bën? E bën përplasje që kaderi jot edhe sheriati jot ka përplasje. Ti këtu ndalon, thot, në Kur'an që të vritet një person dhe ti me përcaktimin tënd ke çu 2 me lajke që ta vrasin. A kupton çfarë fjalë? Të parët që përmenëm ne, edhe pse janë devijim, pra kaderiet me gjus që i ka qytë profeti sallallahu alaihi wasallam, janë devijim padyshim. Ama në krahasim me këta dy tjerë, pra kjo dhe ky tjetri që të përmend tani, janë më të lehtë. Se ato të paktën, domethënë, kanë madhërim për sheriatin. Ama simas tyre për t'ia pastru këtë tmet, simas tyre Allahut, këtë të keqe, pra që veprat e njerëzve, domethënë, ka njerëz që bëjnë vepra të këqija, a mundsi nuk i ka si ka kriju Allahu këtë thënë. Dhe si pasojë mohon fare domethënë kaderin, mirë po, bashkimi nuk është ai që bëjnë ato. Të tretët që janë dhe këta prej grupeve të devijuar dhe të këqij në devijimin e tyre janë kaderiet mushrik, që i kanë quajtur dietarët. Këto pretenduan se kaderi është argument për të braktisë sheriatin e Allahut dhe për të mos punuar me të. Ne themi kurse si kaderi nuk është argument për të braktisë fenë. Dhe nuk e kundërshton këtë, domethënë vetëm se një që nuk e ka logjikën në rregull. Një person domethënë që nuk beson mirë ose nuk e ka logjikën në rregull. Arsyeja pse u quajtën kaderie mushrik është pikërisht për shkakun se imituan mushrikët, të cilët thanë, sikur se thot Allahu, se yaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Idhujtarët justifikohen me dëshirën dhe me caktimin e Allahut për të treguar vërtetësinë e idhujtarisë tyre. Ata thonë, po të kishte dash Allahu, domethënë, nuk do të kishim bënë shirk, as baballarët tonë s'do bënin shirk. Dhe ato gjëra që ne kemi thënë që janë haram, apo që i kemi ndalu, nëse s'do donte Zoti, s'do i kishim ndalu. Pra e përdorin për argument me thënë që ka tash Zoti, pra ne jemi këtu ku jemi. Ne nuk po bëjmë diçka që se ka tash Zoti. Edhe e hedhin poshtë faktin që Allah i ka kërkuar atyre që të punojnë dhe të veprojnë. Të gjitha këto grupe nuk ka dyshim që janë humbje të mëdha, po sikur se thamë,
i pari edhe pse është në humbje, ama është më pak se sa këta të tjerët. Se sikur se thamë, ato paktën e madhërojnë shariatin dhe ligjet e Allahut. Mirë po, duke dashur sipas tyre të bëjnë një të mirë, ranë një të keqe të madhe. Ndërsa grupi i katërt, që janë ehli suneti e xhamatit, që janë njerëzit e suksesit, të udhëzimit, të shpëtimit dhe të lumturisë, bashkojnë midis besimit në kader dhe besimit në shariatin e Allahut, të cilët u munduan dhe u lodhën t'i bindën Allahut të lartësuar, duke besuar çdo gjë që është dhe që ndodh për këtyre bindjeve dhe për këtyre veprave që i veprojnë, nuk dalin prej kaderit dhe caktimit të Allahut të lartësuar. Edhe duke e ditë që udhëzimi dhe orientimi është vetëm se mirësia e Allahut dhe se humbja është me urtësinë e tij. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam i ka bashkuar besimin e këtyre të dyjave. Sikur ka ardhur shumë hadithe, mirë po, prej tyre po përmendim hadithin e Aliut radhiyallahu anhu, që e transmeton Imam Buhariu, thotë: "Kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi baqi'i al-Kharqadi fi janazah. فقال ما منكم من أحد إلا وقد كتب مقعده في الجنة ومقعده من النار من الجنة ومقعده من النار فقالوا يا رسول الله أفلا نتكل قال اعملوا فكل ميسر ثم قرأ فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Thot Aliu radhiyallahu anhu, ishim me profetin sallallahu alaihi wasallam në varrezat Gharqat, pra varreza në Medinë. Ishim në një xhenazë, thot, dhe na tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ta dini që secili prej jush i është shkruar veni vet në xhenet ose veni i tij në zjarr. Dhe than, o i dërguari i Allahut, atë mbështetemi me këtë kapim për kësaj fjale, dhe më thënë që çështja ka marrë dhe ka përcaktuar Allahu. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, punoni, thot, se gjithë secilit i është lehtësu për atë që është kriju. Pastaj lexoi fjalën e Allahut për tekstuja Lejl, që dhe i lexuam tani në Yasin, nga ajetin 5 dhe nga ajetin 10, e sa i përket atij që dhuroi duke bërë bamirësi e uruaj prej të keqes së vetës e poshtërsisë së saj dhe i besoi mirësisë së kësaj shpalljeje dhe premtimit të Allahut, atij ne kemi për t'ia lehtësuar rrugën për tek e lehta, si në këtë botë ashtu dhe në ditën e llogarisë. E sa i përket atij që u tregua dhe u shtrënguar e mendoi se nuk kishte nevojë të besonte, madje e konsideroi gënjeshtër mirësinë e kësaj shpallje dhe premtimin e Allahut, atij ne kemi për t'ia lehtësuar rrugën për tek e vështira, si në këtë botë ashtu dhe në ditën e llogarisë. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam me këtë fjali të shkurtër ka treguar se si bashkohet midis besimit në kader dhe besimin në shariatin e Allahut. Fjala punoni tregon për besimin në shariatin e Allahut. Pra punoni, se ju jeni të urdhëruar me punu. Nësa fjala secilit i është lehtësuar për atë vend që është kriju, përmban besimin në kaderin e Allahut. Pra, bashkimi i këtyre që njeriu punon, njeriu mundohet, por se në fund Allahu ja ka mundësuar atij. Allahu e ka ditë që ai ka qenë meritor. Edhe para se ta krijonte krijesën, Allahu e ka ditë që ky do të mundohej, do të punonte, dhe ja ka lehtësuar pastaj rrugën për atë vend cilin Allahu e ka ditë që ai ka qenë meritor. Dhe gjithashtu në këtë hadith kemi urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam, punoni. Dhe është detyrë që ne u bind profetit sallallahu alaihi wasallam në atë që ai e ka urdhëruar. Edhe këtu domethënë kuptohet qartë, kuptimi, edhe pse këto që thamë janë shkurt, sepse për kaderin vetëm Imam Buhariu ka shkruar një libër, Khalqu af'al al-ibad, është lidhet, domethënë ka shkruar krijimi i veprave të njerëzve. Thonë është libër i madh, realisht një vëllim është, por është libër i madh.
Ne këtu normalisht I tham shkurt, mirë po, ky është pak a shumë kuptimi që ne besojmë që Allahu ka përcaktuar çdo gjë me dijen e Tij, ka dashur që gjërat jenë kështu, I ka shkruar, ka krijuar veprat e njerëzve, pra vullnetin e krijesave për të krijuar, duke e ditur që ato ashtu kishin për të krijuar, kishin për të vepruar, falni. Dhe ja ka lehtësuar gjithë secilit rrugën për atë që Allahu e ka ditë që ai ka qenë meritor. Nëse është e qartë. Pra shkurtimisht, Allahu e ka ditë para se t'i krijonte krijesat, se çfarë do të vepronte njeriu. Dhe pastaj, mbasi e ka kriju njeriu, ka kriju dhe veprat e njeriut, duke ia lehtësuar atij, domethënë, duke ia lehtësuar atij që t'i veprojë ato vepra për të cilat njeriu është meritor. Pra, sipas dijes së Allahut, njeriu është meritor për xhenet, Allahu ja ka lehtësuar veprat e xhenetlive. Njeriu është meritor për xhenem, Allahu ja ka lehtësuar veprat e xhenemlive. Po, edhe pjesa e shkrimit, po. Që I ka shkruajt Allahu çdo gjë. Pra Allahu e ka ditë, e ka dëshiruar që gjërat jenë kështu, pra edhe I ka shkruajt në Lauhul Mahfuz, më pas I ka kriju. Edhe me krijim kemi për qëllim dhe vullneti që ka njeriu, edhe mendimi që I vjen për të bërë diçka të mirë apo diçka të keqe, gjithë kjo është prej krijimit të Allahut. Dhe asnjë janë për banave xhenemit, është kemë xhenet. Ka njerëz që janë për banave xhenetit, bëjnë punë që është kemë xhenet. Taktimi. Allah shumë. Edhe Allahu thot: "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah." Ju thot nuk dëshironi vetëm sa atë që dëshiron Allahu. Thon, edhe vetë dëshira që ka njeriu është për shkak të krijimit të Allahut. Edhe ndjenja dhe dëshirat që I vijnë njeriu, Allahu ja ka mundsuar dhe I ka krijuar që ai t'i ketë. Nëse ka një pyetje? Ku qëndron liria dhe vullneti I lirë njeriu? Në përcaktimin e një veprimi. Nëse ajo është pjesë e caktimit të Allahut. Për shembull, I grimtë e vogël besimit për në xhenet, I grimtë e vogël me në madhësie, çon në xhenem. Caktimi. Po. Ne thamë që Allahu e ka ditur. Dhe Allahu ka dhënë sukses njeriu. Rregull? Edhe Allahu ka dhënë dëliri. Por se kur themi që është mbyll ky kapitull, do të thotë që në Lauhul Mahfuz, kur ka shkruajt Allahu, ka përfunduar. Jam shumë I qartë që thotë liria që neve pretendojmë që jemi të lirë, realisht është e përcaktuar. Nuk ka liri totale. Nuk ka. Sepse nëse themi liri totale, dalim pikërisht tek ato që pretendojnë që ne veprat tona I krijojmë vetë. Por ne themi që Allah I ka krijuar veprat tona. Ka pasur një dyshim për këtë pjesë, në kuptimin e mirë të fjalës që atëherë I bie që çdo njeri është në xhenet dhe në xhenem me vullnetin e Zotit e paracaktuar. Jam okay deri këtu? E paracaktuar, domethënë normalisht që Allahu e ka ditur. Çfarë lloj gjëje që do bëj? Allahu e ka ditur? E ka ditur. Dhe çfarë lloj vullneti I lirë që mendon njeriu sikur e ka, realisht edhe kjo është pjesë e përcaktuar dhe Allahu ka dëshiruar që të jetë ashtu, e ka lejuar, duke e ditur që njeriu është meritor apo jo. Atëherë pse nxitet njeriu pastaj drejt të njerëz? Pse duhet urdhërohet njeriu drejt të njerëz? Kur ai xha e di që është le të themi domethënë I përcaktuar. Pa çka se unë nuk e di për shembull, edhe herë. Ta marrim shembull. Jo, ta marrim shembull për këtë. Ke për shembull e butë livin. Xhaxhai në momentin e jetës së një bim është në fenë vërtet, por nuk duhet ta lej për shembull me emocion e robit, e çon humbje. Për shembull, unë nuk duhet ta lej fenë të parëve tonë, dhe që ndryj besnik në e marrja të premtimit të se kam ata do lesh fenë tonë. Edhe premtimi është mirë ta marrë, pavarësisht që premtimi bën robit. Po me një mundësi ishte, sepse për shembull jetu si fësie lejo me atë tjetër, në shërbim, me shmang, thonë atë lutën me shmang
gjona të tjera për shembull që konflikte. Ai se po më thon se janë në Allah, Allah po çakimi Allahut Që të më them, ndoshta kjo që do të është e thellë realisht. Kjo e kaderit, domethënë është nga temat më të bukura të vetëm nëse ti me fika që vazhdojmë. Vetëm nëse ti herën tjetër na lej që ta diskutojmë pa u fut në leksion. Ne diskutojmë Sepse është pak më e gjerë them unë. Gjëja. Shira, faktikisht më harrova ta përmend këtë që ne akoma s'kemi mbaruar, domethënë me kaderin. Kjo do vi, domethënë akoma kemi Derisa ka pas grupacione dhe ka pas mendime dhe ka pas devijime,